shkruan Ylli Pata. Bëri çudi rikthimi i arrestimit të Fatos Nano sot nga Sali Berisha, sa i rasti takon një kohë të largët, të harruar dhe njeriu që Sali Berisha përmend nuk është më në politik. E megjithatë, doktori nuk ka pasur mëshirë, e ka quajtur hajdut Fatos Nanon, duke përmendur madje se ka vjedhur 10 milion euro, edhe pse euro ka hyrë si monedh 10 vjet më pas, por edhe se Fatos Nano nuk ka 17 kulla të marrë nga një vendim qeverie, siç ka ndodhur me klubin Partizani. Por duket se Berisha i është rikthyer rastit të Fatos Nanos për ta konsideruar veten si një person që po përjeton një persekutim politik apo hakmarrje, si pasojë arrestimit dhe dënimit të liderit të opozitës shqiptare. Është një argument i fort, madje shumë i rëndësishëm për diskutim, edhe pse i përket një kohe të vjetër, sikur sot në opinionin publik të diskutohet mbi këtë çështje. Por a mund të ndodh që panelet 80% berishiane të pranojnë një përballje të tillë të argumenteve të proceseve Nano Berisha, ku avokati i Sali Berishës, që ka qenë prokurori që ka kërkuar arrestimin e dënimin e Fatos Nanos, të përballet me avokatët e ish liderit të opozitës, të cilët kanë qenë Spartak Braho, Agim Tirana e Përparim Sanxhaku? Asnjëri prej avokatëve të Fatos Nanos nuk janë sot personazh publik, madje secili bën jetën e vet familjare e njerëzore, përveç Spartak Brahos, i cili si politikan veteran flet her pas here. Berisha thotë që Nano ka përvetësuar 10 milion euro, kur asnjë prokuror nuk e ka thënë këtë. Por akuza më e tmerrshme e bën ndaj tij nga avokati i doktorit sot është abuzim në favor të të tretëve, e që natyrisht nuk krahasohet me një konglomerat kullash që dhëndri i Sali Berishës përfitoi me vendime të vjerrit të tij. Përpara se të merrte 17 kullat, Jamarbri nuk ishte milioner, por u bë kur e shkatroi klubin Partizani, e mbi të ndërtoi pallatet, duke qenë vazhdimisht njeriu kryesor i aferës, e ku ende nuk janë sqaruar se ku morën parat për të ndërtuar 17 kullat. E megjithatë, si Jamarbri ashtu edhe Sali Berisha janë të lirë sot. E Fatos Nano, pikërisht në komentin kur prokuroria e përgjithshme e komanduar nga presidenti Sali Berisha, i cili e shkarkoi Maksim Haxhin dhe emroi zëvendës kryeprokurorin për akuzën ndaj Nanos, u arrestua më një herë, madje duke i ndaluar çdo komunikim me mjedisin e jashtëm. Të vetmit materiale që ju lejuan Fatos Nanos ishin librat e shenjta, e në fund Fatos Nano u shpalli pafajshëm nga një gjykatë e Republikës së Shqipërisë për akuzën që Sali Berisha i kishte ngritur, mori pafajsinë dhe lekët kokor më kokor. Atëherë, pse e përmend Sali Berisha sot si një mjegull të vjetër të ndërgjegjes së tij? E përmend sepse ndoshta kërkon ta konsideroj veten si pjesë e akmarrjes së socialistëve sepse u burgosi kryetarin. Ja, edhe mund të qëndroj si argument, por kur nuk e bër abuzim je i qet, edhe sikur nga kundërshtarët mund të vijë fortuna. Fatos Nano e kalon politikën në vitin 2005, por gjatë qeverisjes së tij kurr nuk është marrë me Sali Berishën, madje siç thon njerëz të afërt të Nanos. Ai nuk donte që të ndërmerrte një aksion gjyqësor ndaj njeriu që kishte shkatruar tmerrin e 97-s, por sot që Berisha sfidon Fatos Nanon, e i thot se ka vjedhur 10 milion euro, çfarë do të thotë lideri historik i së majtës shqiptare? Edhe pse ai ka folur kur ka qenë koha, sot është realisht momenti kur Fatos Nano duhet i tregojë Sali Berishës diferencën me të, edhe pse realisht Berisha atë po kërkon, rastin për të shpallur martir për një arsye apo tjetër. Po pse ia dha klubin Partizani dhëndrit të tij, kur të gjithë ishin kundër, për ndërtuar 17 kullat për cilat Berisha thot se i takojnë familjes së tij, por Spak thot se nuk i takojnë. Por sa ka fituar Berisha nga 17 kullat, secili i bën llogarit vet.